Në prag të sfidës së sotme, luftëtari flamurtari, trajneri kuqezive Irdaja, ka vendosur të firmoz vetëm për një fitore përballë gjirokastritëve. I këtij mendimi jam edhe unë, thot trajneri Daja, megjithatë duhet të mbështetemi vetë grupi, i cili do të luajë i njëjti siç ishte dhe ndaj Kuksit. I vetmi dyshim për trajnerin e flamurtarit Ilir Daja ngelet vetëm te Orasa, i cili është i dëmtuar. Rëduar në të dyja fazat e lojës në nestabilitet, lojtarët kanë treguar më personalitet në fushë dhe kjo do të thotë që është ajo që më pëlqen, sepse kur është loja, besoj që edhe rezultati do të vijë. Kipka objektivat e veta dhe neve dim që do në presi një transfer të vështirë dhe jemi përgatitur për këtë gjë dhe do të shkojmë me mendjen tek marrja e 3 pikësit, sepse në fund fare ky është edhe qëllimi i flamurtarit këtij sezoni, që në çdo fushë që do të shkojë duhet futet për të marrë këtë rast, që është me pikëpyetje do në ditën e sotme pas Tiranës së pati në ndeshjen e fundit, të gjithë lojtarët e tjerë janë në dispozicion.